Kuartali i parë i buxhetit komunal për vitin 2022 ka ndryshuar nga ajo që ishte planifikuar më parë. Kjo për faktin se për këtë periudhë janë realizuar më shumë punë në infrastrukturën rrugore të qytetit dhe në kanalizime. Arsyetimi u bën nga përfaqësues të sektorit për financa dhe buxhet të komunës së Gostivarit para këshilltarëve të këshillit komunal. Në krahasim me kuartalin e vitit kaluar, për kuartalin e 4 kemi një ndryshim, të cilën e keni parë edhe ju në këtë raportin. Këtë ndryshimi që është bërë këtune, ka të bëjmë me programën një dhe dhe i, që do me thonë se ka të bëjmë me kanalizime që janë bërë në komunën e Gostivarit, gjatë kuartalit pari, që li përfshin periudën janar shkurt mars, dhe për investimet të cilat janë bërë për ndërtimin e rrugëve. Punimet në teren kanë rritur edhe detyrimet ndaj kompanive të cilat sipas këshilltarëve të BDI-s tani kanë arritur në 3.3 milion euro. Aziz Dauti nga BDI vuri në dukje se borxhi i komunës së Gostivarit aktualisht ka tekaluar vlerën e 6 milion eurove. Mirpret punimet në teren, por është edhe kundër kostos dhe detyrimeve të larta ndaj kompanive të cilat paguen me vonesë dhe në kurisë të qytetarëve. Dauti ka kërkuar edhe sqarim shtesë për realizimin e projekteve. Kuartali i 4 i vitit 2020 parashitë obligime, cilët nëse përkthejmë bashkë qipi bie dikundit borxh tjetë, 208 milion denar, parafërsisht dikundit 3.3 milion euro obligime, të nësa borxh cilët ne si komunë, si administratë, o kemi borxh firmave cilët kanë ndërtu, ndërsa ai borxh për ose ato obligime për kuartalin e partë vitit 2022, të nësa mu i pare ditit 3, brenda 15 muive është rritë, do me thonë, obligimet në 370 milion denar, të kundi 6 milion euro obligime. E përmendi përfaqësues i sektorit finansave, faleminderit për kohën që ndajte, e përmendi se kemi pas investime. Zëri 480 i bugjetit, do me thonë, tregon se në vitin 2020, ne kemi pas obligime, dhe më thot, detyrime, ndaj kontraktuze, cilët kanë kryi punë, ujësjelës, kanalizim, qëfar do qëftë punë infrastrukturore, ne kemi pas dhe kundi borç, 108 milion denar, ndërsa, brenda 15 muive, obligimi jonë, si komunë, po i taksa paguzve, se fundi-fundit bugjeti jonë bushet nga taksa paguzit, ka arritur 245 milion denar, dhe thot, dhe kundi 140 milion denar, diçka mbi 2 milion euro, kemi rritje të detyrimeve, obligimeve. Shqyrë që punohet, punohet për të mirën e gjithneve, por duhet të mendojmë se kujt, se mandati jonë si këshilltarë, dhe si e kjo administrat e kina 4 vite. Mbas 4 viteve, ato obligime prapë ne dhe duhet të pagojmë. Nga sektori për financa dhe buxhet, theksuan se në kuartalin e 2 do të sjellin detaje për çdo projekt të realizuar. Shkurti mas i kalon, të ashtë dhe prili, marsi, edhe, prili, maj dhe qërshori, dhe thona se për shembull investime kapitale për kanalizime në mujnë prilit janë bo qekaq, qekaq për ndërtime, qekaq për ndërtime, edhe njëtet për majnë edhe për qërshori, nuk ka problem. Kur të vijem kuartali dit, i cili përfshinë dhe më thëmë të 3 mujarin e dit, atëherën mujnë e 7, kur të kini mbjet dhe qefshim që ndoshe mirë, do të ajapim se bashkëm me këtë raportin që e kishi sot. Këshilltari Dauti tha se projektet janë kontraktuar, janë realizuar, por komuna nuk i ka paguar në kohë kompanit për punën e realizuar. Ajo që më intereson më është më thënë se janë kontraktu projekte, projektet janë realizu nga firma e cila e ka marë, kompania e cila e ka marë projektin për të realizu, edhe ne kemi gjel borç si obligim atyre firmave, ata punëtorët i kanë paguajt, djersin e punëtorit e kanë paguajt, a ne, si administrat, për, se dhe më thabë e qarë për dikundi, bi 3 milion euro obligim, cilat u kemi atyre firmave. Për atë, kërkojmë në me thamë, të shohim se cilat projekte, në kuartalin e ditë kërë dhe në vi, ne ende u kemi obligime. Raporti kuartal 1 kaloi me shumicë votash.